Ka marrë fundar atia njërit prej vrasësve të efektivit Reneas Ibrahim Basha, gjatë operacionit për shkatrimin e plantacioneve me kanabis në Lazarat. Ruhan Hiraj, 20 vjeç, është prangosur nga gjendët e FBI-s si person i kërkuar nga drejtësia shqiptare që lidhin me vrasjen e oficerit Reneas në vitin 2015. Report TV, nga burime të mirë informuara që kanë gjurmuar Hirajin, mësoj sa i fshihej në SBA duke përdorur emrin Sandri Hiraj. Agjentët e FBI-s pasi e kanë lokalizuar e prangosin atë në zonën në Clinton Country në New York. FBI është duke hetuar edhe si mundi Hiraj të depërtonte deri në New York, ndërkohë kërkoi nga policia shqiptare, e cila e kishte përcjell të dhënat Interpolit. Agjentët e FBI-s që janë marrë me këtë çështje besojnë se ai mund të ketë hyrë me një pasaportë të falsifikuar ose është trafikuar përmes kufirit nga Meksika. Hiraj është identifikuar në fillim të dhjetorit duke vënë në lëvizje zyrën e Interpol Tiranës, e cila me njerë njësë një bashkëpunim të shpejt me FBI. Ruhan Hiraj, momentin arestimit u deklaroja gjendve të FBI-s, se i, quaj Sandri Hiraj, por nga dërgimi shenjave të gishtave, Interpol Tiranës, a i u identifikua si person në kërkim. Ruhan Hiraj, ishte njëri prej personave të grupit armatosur të cilët sulmuan me armëzjarri automjetin e Reneas, përpasoj, humbi jetën efektivi Ibrahim Basha, i cili mori një plumb në kokë. Ndërkohë, që për ekstradimin e këtij të shumë kërkuarit të drejtësisë shqiptare, Ruhan Hiraj do të vendosë gjykata amerikane.